Sali Berisha merë mbështetjen e Këshillit Kombëtar të rithemelimit të Partisë Demokratike, shpëtojmë Shqipërinë me protesta, afton Ramun të votojë në heqjen e imunitetit. Qeveria miraton projekt buxhetin për vitin e ardhshëm, parashikohen 7 miliardë euro shpenzime. Ervin Mete thotë se synohet arritja e objektivit të pagës mesatare 900 euro. Minatorët kërkojnë të miratohet statusi i veçantë për ta, pensionet nuk janë të mjaftueshme në protestat dhe studentët e mjekësisë kundër ligjit që na mban diplomën peng. Ndotet sërish lumi i Gjanicës, nisin hetimet për kompanitë e naftës, procedohen penalisht drejtuesit e Al Petrolit dhe Terra Oil. Një dit pas negociatave në Bruxelles, dhe uartë e shkues, më mbrëma dhe mirë se vini në edicionin qëndror të lajmeve në Ora News. Unjojmë tani më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës. Sali Berisha ka mbledhur Këshillin Kombëtar të rithemelimit të Partisë Demokratike për të marrë edhe mbështetjen e tyre në lëvizjen e re ndaj qeverisë. Teksa takimi vijon, kolegu Isa Mizyra në sill detajet nga kjo mbledhje. Isa, të përshëndes. Atëherë, çfarë përmban rezoluta? Beti, të përshëndes. Po, Beti, atëherë është duke vijuar takimi i Këshillit Kombëtar të Tirur ditën e sot me këtu në sedin e Partisë Demokratike, ku qindra mbështetës të Partisë Demokratike që janë njëherësh antarë të Këshillit Kombëtar dëgjuan fillimisht fjalën e Zotit Berisha, ndërsa në këto momente janë duke u bërë diskutime me dyert të mbyllura. Është propozuar edhe një rezolutë e cila do të miratohet pak më vonë nga të gjithë antarët e Këshillit Kombëtar, ndërsa në rezolutë vihet theksi se Shqipëria është duke kaluar një moment mjaft të vështirë, madje kritik në historinë e pluralizmit shqiptar, ku është duke u mbytur pluralizmi politik, ndaj Partia Demokratike i ka kërkuar të gjithë antarësisë, simpatizantëve dhe shqiptarëve që të bashkohen në një front të vetëm të përbashkët për të shpëtuar sipas tyre Shqipërinë nga qeveria e kryeministrit Edi Rama. Shpëtimi sipas rezolutës mund të vijë vetëm me protesta të gjata dhe të vazhdueshme me kushtin që të arrihet përfundimisht zhbërja e qeverisë dhe rrëzimi i kryeministrit të vendit Zoti Edi Rama. Është një rezolutë me tre faqe, Beti, në fakt, e cila e nis me gjendjen e rënd politike me të cilin është duke kaluar vendi dhe me bllokimin e opozitës si në parlament por edhe jashtë saj, ndërsa akuzat ndaj Zotit Berisha dhe dhënrit të tij Amar Bërmaltezi i konsiderojnë si akuza politike të motivuara politikisht. Ndërkohë sa i përket Zotit Berisha, Zoti Berisha ka mbajtur një fjalë të gjatë, Beti, rreth një orë, ndërsa e ka nisur fjalën e tij duke thënë se ky është një ndër momentet më kritike që është duke kaluar Shqipëria që nga ardhja e demokracisë. Zoti Berisha ka thënë sa i përket të çështjes së tij, në fakt ajo që ra në sy ishte se Zoti Berisha në fjalën e tij ka folur shumë pak për akuzat ndaj tij dhe dhënërit të tij, por ai tha shkurt se nuk bëhet palë me spakun për të shkelur kushtetutën duke ju referuar paraqitjes së tij në gjykatën e posaçme ku ai është thirrur, ndërkohë që ka sulmuar edhe Zotin Lutzim Bash, ai bashkëpunëtorin e tij, duke thënë se ai shiti zgjedhjet e vitit 2021, por Zoti Berisha theksoi edhe një herë ditën e sotme se ati i është propozuar, Beti, me kushtin që familja e tij të rri e qetë, Zoti Berisha të pranoi pazarin sipas të bashkëqeverisjes. Por Zoti Berisha tha se ai nuk e pranoi atë pazar me për të bashkëqeverisur me Edi Ramën, ndaj nga e moment si pas Zotit Berisha nisi sulmin ndaj ti. Fillimisht me shpalje në ngrada nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më pas nga Britania e Madhe dhe tani duke goditur atë dhe familjarët e ti përmes proceseve gjyqësore që janë të orkestruara si pas Berishës nga qeveria dhe kryeministri i vendit Edi Rama. Kështu, Beti, ne pas mbledhjes së Këshillit Kombëtar pritet ndoshta që të kemi edhe një datë për nisjen e këtyre protestave që janë lajmëruar ditëve të fundit nga vetë Zoti Berisha, por edhe nga e mbështetës të tij dhe zyrtar të Partisë Demokratike. Flamur Noka pak ditë më parë deklaroi që i cili është sekretari për gjithë i grupimit të rithemelimit, tha pak ditë më parë sepse ai do të propozojë madje dhe jo vetëm protesta, por mosbindje civile duke paralajmëruar zhvillime të rëndësishme në ditët në vijim në Shqipëri. Beti, shumë e qartë kjo pjesë, por kam një gjë të paqartë ende. Në protesta do të marr pjesë vetëm Partia Demokratike e Rithemelimit? Ka diskutime për një front më të gjerë opozitar dhe a do të përfshien në këto protesta edhe aleatët e Partisë të Lirisë, pra ka ndonjë diskutim?
Beti, ajo që është sigur dhe në këto momente, është se në protesta, nëse do të ketë, protestat janë artikuluar nga të gjitha krahët e Partisë Demokratike përveç asaj të Lulzim Bashës. Ajo që mund tjetë e sigur është që grupimi i Zotit Bardhi dhe deputetve të ti mund të marrin pjesë në këto protesta, pasi protestat në vetë vete nuk do të thirën për të mbrojtur Sali Berishën si person, po për të mbrojtur si pas tyre pluralizmin politik dhe për të kundërvën qeverisë kryeministrit Edi Rama. Protesta në fakt ka nisur rreth 10 ditë më përpara në kuvendin e Shqipërisë dhe e kanë marrë përsipër vetë deputetët e Partisë Demokratike dhe të opozitës, duke bllokuar foltorën e kuvendit, ndërsa ditën e hënçur seanca e radhës është paralajmëruar përsëri një bllokim i foltores dhe i tërësisë së kuvendit të Republikës së Shqipërisë, pavarësisht se 22 deputet janë të përjashtuar me vendimin e kryetares dhe kryesisë së kuvendit. Ndërsa sa i përket Partisë së Lirisë, Beti ka pak informacione se cila do të jetë çasja e saj, pasi Partia e Lirisë nuk ka marrë pjesë as në mbledhje të përbashkëta mes grupimit të Zotit Berisha dhe grupimit të Zotit Bardhi, ndërsa e kanë dënuar padyshim si Zoti Meta si eksponent të tjerë të Partisë së Lirisë e kanë dënuar sulmin sipas tyre politik që i është bërë Zotit Berisha me vendimin e gjykatës së posaçme, por nuk dihet se cila është çasja e tyre ndaj protestave, edhe pse Zoti Meta në deklarata për media ka thonë më herët se Partia e Lirisë është e gatshme që të përballet në çdo formë me kryeministin Edi Rama dhe qeverinë e tij. Ndaj ndoshta do të ketë diskutime në ditët në vim me Zotit Berisha dhe Zotit Meta për rrugën që do të ndjek opozita e për t'u kundërvën qeverisë Edi Ramës, e cila tani më është në mandatin e tre qeverisës. Mirë, faleminderit Isami Zyraj për lidhjen dhe informacionet. Eci Motej, Sali Berisha ka ftuar kryeministrin Edi Rama dhe mazhorancën të votojnë për heqjen e nenit të imunitetit të deputetëve. Në konferencën e dhënë një ditë pas masës së sigurisë, ai theksoi se nëse kjo votohet, ai do të shkojë në gjykatë edhe në SPAK. Nga ana tjetër, ka akuzuar se ja marrë bërë maltezit, ja sekuestruan pronat në pakorë, ndërsa përpëllum gjokën pritën 3 muaj. Një ditë pasi gjykata miratoi masën detyrim paraqitje dhe ndalim për të dalë jashtë vendit, Sali Berisha për gazetarët tha se është i gatshëm të paraqitet para drejtësisë, por për këtë i kërkoi Edi Ramës ndryshimin e ligjit. Sipas tij, duhet hequr neni ku thuhet se deputetit i kufizohet liria, vetëm pasi këtë ta miratoi kuvendi. E ftoi edhe një herë Edi Ramën të ketë guxim të vijë dhe të votojë amandamentin që heq çdo mbrojtje. Sipas tij, ka dallim mes procedurës së sekuestrimit të pronave të dhëndrit të tij, Jamar Bërmaltezit dhe Pëllumb Gjokës. I vendosi sekuestro brenda orës për të gjitha pronat e tij. Vrasësit Pëllumb Gjoka, miku të ngusht të skapistëve kriminel, u detyruan të vendosin sekuestron, kanë kaluar pra 2 muaj apo 3 muaj dhe vetëm djeu kujtuan se ky problem ekziston. Sa i përket aksionit politik, Berisha pretendoi se ka mbështetjen edhe të aleatëve. E mbështesin plotësisht aksionin që nisën. Edhe vetë Maltezi ka kundërshtuar masën e arrestit me burg, duke ankimuar vendimin në gjykatën e apelit. Qeveria Rama miratoi projekt buxhetin për vitin e ardhshëm, ku do të ketë në dispozicion 7 miliard euro. Një pjesë e tyre do të shkojnë për rritjen e pagave dhe sipas ministrit të financave dhe ekonomisë, do të plotësojë edhe objektivin për nivelin e pagës mesatare 900 euro në vet. 7 miliard euro do të jetë buxheti për vitin e ardhshëm, duke pasur një shtim me 10% krahasuar me 2023-shin. Qeveria ka miratuar projekt buxhetin që sipas ministrit të financave Ervin Mete do të plotësoj edhe objektivin për rrogën mesatare 900 euro në Shqipëri. Duke mbështetur rritjen e pagave dhe duke bërë të mundur që brenda vitit 2024 të realizohet objektivi vendosur që nga qeveria për të arritur nivel pagë mesatare prej 900 euro në muaj. Projekt buxheti parashikon një fond prej 11 miliard lekësh për rritjen e mtejshme të pagave të mjekëve të përgjithshëm, infermierve, punojësve të tjerë të shëndetësisë, mësuesve në arsimin parauniversitar, forcave të rendit, mbrojtjes dhe niveleve zbatuese të administratës qendrore dhe vendore. Në total, efekti përgjithshëm në buxhet për financimin e kësaj reforme madhore në sistemin e pagave ka vlerën e 39 miliard lekëve.
33% e buxhetit do të shkojë për të mbrojtur shtresat në nevojë dhe për mbrojtje sociale. Rritje ka pasur edhe për fondin që qeveria vendore i jep për pushtetin lokal. Rritet ndjeshëm buxhetin dispozicion për njësitë e pushtetit vendor, ku për vitin 2024 shpenzimet parashikohen të jenë 71 miliard lek, ose 10.4% më shumë se buxheti i vitit 2023. Dhe pjesë e rëndësishme e buxhetit pushtetit vendor është granti i qeverisjes qendrore për njësitë vendore në masën 36.5 miliard lek. Teksa për vitin 2023, rritja ekonomike parashikohet të jetë me 3.6%, projekcioni i qeverisë për vitin e ardhshëm pritet të jetë sërish në rritje. Ne parashikojmë një rritje ekonomike prej 3.8% për vitin e ardhshëm, një balancë primare pozitive, konsolidim të mtejshëm fiskal, rritjet punësimit dhe uljet inflacionit. Në projekt buxhet, qeveria ka parashikuar të plotësoj për herë të parë edhe angazhimin e Shqipërisë në NATO duke investuar 2% të buxhetit. Shqipëria nuk do të jetë më në mbikëqyrjen e fortë të Bashkimit Evropian sa i përket pastrimit të parave. Ministri i Financave u shpreh se vendi ka dalë nga lista gri, duke e cilësuar faktor të rëndësishëm për reformat. Edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar vlersoi vendimin, ndërsa u mbështet strategjia e ndjekur deri tani me kursin e këmbimit. Pas 8 vite, Shqipëria mund të konsiderohet vendi sigurt sa i përket lëvizjes së fondeve. Ministri i Financave vinë mete në konferencën e dhënë me përfaqësuesen e Fondit Monetar Ndërkombëtar. U shpreh se vendi ka dalë nga lista gri sa i përket pastrimit të parave. Sa po është marrë vendimi nga FATF, Task Force për veprimin financiar, që Shqipëria të dalë nga lista gri. Mete dhe shefja e misionit Anka Weber u shpreh optimist sa i përket rritjes ekonomike. Gjatë gjysmës së parë të vitit 2023, rritja ekonomike ishte 3% me përshpejtim nga tremujori i parë në të dytin, ku konsumi dhe investimet patën rritje përkatësisht me 4.2 dhe 9.2% krahasuar me gjysmën e parë të vitit 2023. We believe that the economy has room to run. Ne parashikojmë një rritje prej 3.6 dhe 3.3% këtë vit, dhe vitin e ardhshëm dhe rreth 3.5% në periudhën afatmes. Mbajtja e borxhit në kontroll u pa si një faktor pozitiv, por rënja e kursit të monedave të huaja u konsiderua i rëndësishëm në mbajtje në kontroll të çmimeve, sidomos për shtresat me të ardhurat të ulta. Monetary policy should be squarely focused on vërsimi e monedës vendase ka ndihmuar në mbajtje në kontroll të presioneve inflacioniste, duke sjellë përfitime për popullin shqiptar, veçanërisht për shtresat më të varfra, që shpesh janë kategoria më e goditur nga inflacioni. Turizmi dhe ndërtimi u pan si motorët e rritjes ekonomike, ndërsa një paket fiskale në mbështetje të biznesit u konsiderua vendim i rëndësishëm për stabilitetin financiar. Sipërmarrja e grave vijon të mbetet një sfidë në Shqipëri, ku vetëm 27% e bizneseve drejtohen prej tyre. Ministra e Shtetit për Sipërmarrjen, Delina Ibrahimaj, ka renditur vështirësitë që ato hasin kryesisht në sektorin e fasonerisë. Sipas saj, duhet më shumë mbështetje për gratë në zonat rurale. Sipërmarrja e grave vijon të mbetet një sfidë në Shqipëri, ku vetëm 27% e bizneseve drejtohen prej tyre. Ministrja e Shtetit për Sipërmarrjen, Delina Ibrahimaj, në konferencën e mbajtur për këtë çështje, u ndal tek vështirësitë që ato hasin, kryesisht në sektorin e fasonerisë. Sigurisht pagat janë shumë të rëndësishme dhe janë të rëndësishme në ekonominë familjare. Shumë prej grave që punojnë në industrinë fason janë gra të cilat e mbajnë familjen e tyre. Gra të cilat jetojnë në zona rurale dhe mundësia për punësim nuk është e madhe, as për burrat, dhe pa tjetër që fokusit tek pagat duhet vazhdoj tjetë. Teksa vlerësoi se aplikimet për fonde nga gratë sipërmarrëse vijon të mbeten të ulëta. Ministra Ibrahimaj theksoi se duhet bërë më shumë për femrat që jetojnë në zonat rurale. Gratuar informacionet në zonat rurale për të përcjellë mundësinë dhe potencialin që gratë kanë për të zhvilluar veten e tyre, për të zhvilluar biznesin e tyre dhe në secilin nga vendet ku ato jetojnë. Pjesë e konferencës Gratë në Sipërmarrje ishte edhe drejtuesja e Bankës Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim në Shqipëri, Ekaterina Sololov. Ajo vuri në dukje se në Ballkanin Perëndimor, Bersh ka mbështetur në dhënjen e kredive rreth 6000 gra sipërmarrëse.
Në Ballkanin Perëndimor, Banka Europiane ka mbështetur gratë në biznes me 600 projekte teknike dhe me 6000 gra sipërmarrëse që kanë marrë hua. Në përfundim pjesëmarrësit vlerësuan se duhen shtuar mbështetja dhe krijimi një strategjie me në fokus mbështetjen e grave sipërmarrëse. Me rreth 11.000 firma mbështetje, punojësit e nëntokës në pension dorëzuan në qeveri një peticion ku kërkojnë miratimin e statusit të minatorit. Mes tyre ishte edhe një 73 vjeçar. Durim Pere është 73 vjeç, 30 nga të cilat i ka kaluar si minator në nëntokë. Këtë të premte ju bashkua ish kolegve me të cilat ka ndarë punën e rëndë për të kërkuar statusin e minatorit. Puna ishte shumë e vështirë. Ne shkomi 60 pon, 80 metro hapësira, gjatësia, dhe 10 metro xhak. U thoshin o xhak shfryzimi, me shfryzim, me piston. Minatori nga Pugradeci tregon se merr 165.000 lekë të vjetra si pension. Me to, thot se nuk përmbush as nevojat minimale. Pensioni im është rreth 165. Unë nuk siguroj dot asgjë për gjëje. Nuk më ndot frymën. Vaj 4000 lekë. Orzi prapasu, 30, të tëra gjatë e 30. 1 kg patate 1200, buka 1500 kg. A mundet ta përballoj unë? Për të, statusi i minatorit është një nevojë urgjente. Ne jemi ndarë sa të lenës, sa të prenës. Ja fotokopio, ka edhe original. Ne originalet jemi dënuar. Ne duam statusin që gjithë dikasterat e tjera të ekonomisë. Të tërë kanë status. Para kryeministris, kërkuan takim me kreun e qeverisë. Statusi i minatorit është nevojë urgjente për vjetra e mira minator që punojnë aktualisht apo janë në pension. Miratimi i tij do të jepte punës në minier dinjitetin që ishte mohuar prej kohësh. Kërkesat tona janë jetike, ndaj kërkojmë përgjigje sa më shpejt. Të mbështetura me 11.000 firma, punëtorët e nëntokës në pension dorëzuan pranë kryeministrisë dhe institucioneve të tjera kërkesat për miratimin sa më parë të statusit të minatorit. Paralajmëruan se paralelisht do të vijojnë protestat. Edhe studentët e mjekësisë vijojnë protestat kundër ligjit që thonë se u mban diplomën peng. Këtë të premte ata hynë brenda ambienteve të rektoratit ku kërkuan mbështetje. Këto pamje tregojnë protestën e studentëve brenda ambienteve të rektoratit të Universitetit të Mjekësisë. Aty kërkuan dorëheqjen e drejtuesve, të cilët u kishin lënë afat deri këtë të premte të shpreheshin në mbështetje të protestës kundër ligjit që sipas tyre u mban diplomat peng pas përfundimit të studimeve. Protesta e bojkoti që vijoi prej 4 javësh thonë se nuk do të ndalet, por studentët e mjekësisë tregojnë se kanë edhe një skenar të përshkallëzimit të reagimit në kushtet kur siç thonë, askush nuk po u kthen përgjigje. Ne kemi njoftuar dhe përshkallëzime, por mendoj se do jetë në varësi të situatës. Nëse me vërtet nuk do të dëgjohet zëri ynë, pastaj do presim dhe përshkallëzime të tjera. Është ultimatumi i fundit për të marrë përgjigje nga ana rektorit, mbështetje, reagim. Për të thënë që ne nuk paraqesim as një kontratë deri në marrën një vendimi nga gjykata. Ne do vazhdojmë me rezistencën tonë, nuk është se do ndalojmë sot, por sot është goxha e rëndësishme për ne që tani të marrim një përgjigje. Projekt ligjit detyron studentët e mjekësisë, të cilët nisin këtë vit studimet, që të punojnë në Shqipëri për 5 vite, pasi të përfundojnë universitetin. Në rast se ata refuzojnë të nënshkruajnë këtë marrëveshje, atyre do të duhet të paguajnë tarifën prej 240.000 lekësh për të ndjekur këtë degë. Dhe 9 hektar janë sekuestruar nga SPAKU me dyshimin se i përkasin biznesmenit Pëllum Gjoka që jetohet në dosjen Metamorfoza. Pronat ndodhen në pyllin e Velipojës dhe ishin në emër të kompanive dhe të një personit të tret. Tre zona pyjore me një sipërfaqe totale prej 390.000 metër katror janë sekuestruar nga SPAK me dyshimin se i përkasin Pëllum Gjokës, biznesmenit që po jetohet në dosjen Metamorfoza.
Në deklaratën për mediat, thuhet se ato gjende në zonën turistike të Pulajt në Velipoj të Ndara në 113.500 dhe 61.470 metër katror që rezultoj në emër të një shoqërie dhe 215.000 metër katror që ishte në emër të një personi që dyshohet se është i afër me Pëllum Gjokën i cili jetohet për 12 akuza. Dyshimet janë se pasurit janë marrë përmes falsifikimit të dokumentave. Gjoka u ndalua në muajin gusht së bashku me prokurorin Gjevahir Lita, ish shefi në operacionale Soltion Bistri dhe ish efektivi Nardit Hasanbegaj, Asmer Bilali dhe Edmond Prekën. Në kërkim vazhdon të mbetet ndërko Behar Bajri. Ka qenë Franca e cila i ka dorëzuar prokurorisë posaçme bisedat e zbuluara në Sky dhe Enkroçat ku flitej për vrasje dhe pagesa për to. Madje në një moment grupet realizonin vrasjet në formë kleringu ndaj njëri tjetrit. Po ashtu dyshohet se Gjoka mbante kontakte me prokurorin Lita për të mbyllur apo favorizuar të akuzuarit nga Bajri.